një fund tragik ka patur 28 vjeçari Ervin Jonuslari, 3 ditë pas dukjes së tij. Ai ishte gjendur i pa jetë në një kanal buzë rrugës nacionale Korç Pogradec, pasi e ishte rrëzuar me motorin me të cilin udhëtonte. Kërkimet e familjarëve për fatin e tij më në fund kanë dhënë rezultat për një rezultat të dhimbshëm. 28 vjeçari është gjetur në kanal i rrëzuar dhe si pas hetimeve të para i ka humbur kontrollin e mjetit. E qartë, ndërkohë Gzim ka patur shkak të jashtëm, e kam fjalën mos ka ndodhur ndonjë përplasje nga ndonjë automjet tjetër apo thjesht të shumë i drejtimit. Nga hetimet e para të policisë 28 vjeçari nuk ka patur shenja dhune në trup, çka rezulton që është thjesht një aksident tragjik për të. Gjithashtu, nga konstatimet e policisë del që ai ka humbur kontrollin e mjetit si pasojë e udhëtimit në errësirë dhe nuk ka patur funksionimin e dritave të mjetit të tij. Ndërkaq, dyshohet se 28 vjeçari ka qenë në gjendje të dehur, pasi ishte larguar nga lokalin në qafë poshtë.